Ta i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi ve sellem, unë dhe ai person i cili kujdeset për jetimat do të jemi shumë afër në xhennet. Dhe të regoj me di gishtat e ti të mesëm, dhe me thonë aq afër do të jetë ai person që kujdeset për jetimat, në xhennet do të jetë me pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Jam i smur, dhimja mundon, ah preni nonas, shumë mungon. Kur jam i smur, dhimja mundon, ah preni nonas, shumë mungon. Qini Allahu Gjelleshanu, pashtu dhe i dërguari i ti sallallahu aleyhi ve sellem, sa është kujdesur për jetimin, deri sa i sallallahu aleyhi ve sellem e ka radhitur atë person që e keq përdor jetimin dhe pasurinë e jetimit me kur farë të drejte, e ka llogaritur nga gjinahet më të mëdha, nga gjinahet al-mubiqat, që janë gjinahe shkatruese që ta shkatërrojnë besimin dhe imanin. Kështu i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është kujdesur edhe për të varfërit, por edhe për bonjakët, për jetimat. Nuk ka dash ai sallallahu alaihi wasallam që jetimat e umetit të tij, por edhe në përgjithësi, të ecin rrugës dhe kush mos kujdeset për to. Menjëherë kapiti ku është ky djalë, por ki është i filanit i cili ra shehit në këtë luftë. E kush pra kujdeset për këtë shehit, do të jetë këtu bashkë me mua në xhennet. Ki është dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار لفت فالندريمي تكن فتم الله جل شانه كريوس التجثسيس Salavatet dhe selamet tona ja dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, atë të cilin Allahu gjellëshanuhu në rrugët të drejt e udhëzon. Nuk ka kush që nga jo rrugë të humbë e të lajthit, e atë që Allahu gjellëshanuhu me të drejten e ti, me butësin dhe urtësin e ti e humbë, nuk ka kush që e udhëzon. Fjalët më të mira, më të vërteta, më të bukura janë ata të Allahut subhanahu wa ta'ala,
Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i pejgamberit ton. Rruga më e mirë është rruga e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kinsa ajo e keqja dhe e gabuara dhe e sherrit është ajo të cilën e shpikin njerëzit dhe me ta përpiqen të adhurojnë Allahun xhellashanuhu. Gjërat të tjera në Islam quhen risi apo bidate. Ato tek Allahu xhellashanuhu jo vetëm që spranohen, por ato qënë në humbje, e humbja qënë në zjarin e gjehennemit. Allahu të gjithve nga i në mbroft. Vlezër të dashur, ne edhe më herët kemi filluar duke folur rreth gjinaheve të mëdhaja, rreth atyre që quhen el kebair apo el mubiqat. Folëm për të parën ku a ishtë shirku, dhe kjo është gjinahi më i madh, a i cili vdes, largohet nga kjo dunja dhe i përshkruan Allahu xhelleshanu shok dhe ortak në adhurim apo në dua, a i nuk konsiderohet si musliman në ahiret, për atë se atë din veç Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu edhe magjia ishtë prej gjinaheve të mëdhaja, dhe e treta ishtë mbitja dikend ku nuk ke drejt dhe nuk lejohet me mbit atë, vetëm me atë të drejta që i ka dhënë feja islame dhe shëriati i pengamberit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Kinse mëkati i katërt është u eklu mali ljetim, me hëngë pasurin e jetimave, e bonjakve. A e shëh islami e ka konsideruar prej mëkateve më të mëdhaja, edhe nëse e keq përdorën pasurin e jetimit. Thotë Allahu Gjellëshanu në Kur'an, inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Ata të cilët e keq përdorin dhe e han pasurin e jetimave pa të drejt, ata në barkun e tyre nuk fusin asgjë tjetër vetëm se zjarr, nga zjarri i xhehenemit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka nxitur shumë atë person që kujdeset për jetimat, dhe ka thënë, ene wa kafilu l'jetimi kahatejni fil gjenne wa eshare bis sebabeti wal usta. Ta i dërguari Allahut sallallahu aleyhi ve sellem, unë dhe ai person i cili kujdeset për jetimat do të jemi shumë afër në gjennet. Dhe të regoj me digishtat e ti të mesëm, dhe me thonë aq afër do t'jetë ai person që kujdeset për jetimat, në gjennet do t'jetë me pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Anas ibn Maliku radiallahu ta'ala anhu ka thonë, khejrul bujuti bejtun fihi jetimun juhsenu i lej, wa sharrul bujuti bejtun fihi jetimun jusau i lej, وَأَحَبُّ عِبَادِ اللَّهِ إِلَى اللَّهِ رَجُلٌ اِصْطَنَعَ مَعْرُوفًا لِيَتِيمٍ اَوْ اَرْمَلَةٍ. Thot Anas ibn Maliku radiallahu ta'ala anhu, Allahu qoftë i kënaqur me të, shtëpia më e mirë është ajo shtëpi ku në të cilën gjendet një jetim, dhe ati në atë shtëpi, dhe me thonë, ja bëjnë të gjitha nevoja që i nevojitën, e ushqenjë, e pastrojnë dhe e veshin. Kinse shtëpia më e keqe dhe e sherrit është ajo shtëpi ku në të cilën gjindjet një jetim, kinse antarët e shtëpis nuk silen mirë me jetimin, por silen keq. Dhe robi më i dashur tek Allahu xhelleshanuhu është ai njeri
i cili një jetimit apo një jetimit apo një gruaje dhe me thonë të ve i bën diçka të mirë. Erdhi njëri te Abu Darda radiallahu ta'ala anhu, fe kale lehu au sini. Fe kale Abu Darda radiallahu ta'ala anhu, irhamil jetime, wednu minhu, wa at'imhu min ta'amik. Fe inni semi'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, annahu atahu rajulun, fashakahu qaswat qalbihi. Erdhi një njeri te Abu Darda radiallahu ta'ala anhu dhe tha, më këshilo. Abu Darda radiallahu ta'ala anhu i tha, më shiroje jetimin dhe afroje atë pran vetit tënd dhe ushqeje atë nga ushqimi it, për arsye se un e ndëgjova të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku tek ai erdhi një person dhe ai ankohej dhe vuante që zemrën e kish shumë të ashpër, dhe i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, in aratta an yalina qalbuka fadnu al-yatima mink wamsahhu ala ra'sihi wa at'imhu min ta'amik, fa inna bidhalika yalinu qalbuka. Kur erdhi ki tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u anku për atë që zemrën e kishte të ashpërt, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha, çdo herë mbaj një jetim pranë teje apo afrohu jetimit, edhe përkdhele atë, edhe ushqeje atë nga ushqimi i, se në përmjet kësaj Allahu Gjelleshanuhu do të asbut zemrën të ndë. Tregon një prej muslimanve të par, thot isha një person larkë rrugës Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Haramin dhe halalin nuk i dalon një njënën nga tjetra. Kur një dit rrugës duke ecur pash një jetim, e kish fitiren e zbeht, po kante ish i palar thuaj se një kohë të gjatë dhe kisht uri të madhe. E mora atë në shtëpinë time, ashtu si që e merë prindëri fëmijun e ti, e qova dhe e pastrova vetë atë shumë mirë, e pastaj i dhash të hanë dhe të pinë, e kuraj ungop, i bleta edhe tesha të reja, e pastaj shkoj në shtëpinë e ti. Atë natë sot pash një ëndër, kinse u shkatru toka dhe dunjaja mori fund. E më një herë pastaj të gjithë njerëzit dolën nga varezat dhe e morën rrugën që t'japin llogari për veprat e tyre. Kur më erdhi radha mu, Allahu Gjelleshanu i urdhëroj zebanijet me leket që e mbrojnë gjehenemin, rojtarët e gjehenemit, që të më hedhin mu në zjarin e gjehenemit, për arsye se unë kur nuk kisha bërë ndë një vepër të mirë. Ati rrugës dhe para se të afrohemi tek zjari i gjehenemit, doli ki jetim para rrugës dhe tha, ku e qoni këtë person? Zebanijet thanë, kemi urdhën nga Allahu që më hedhë në zjarin e gjehenemit, për atë se ki nuk kish bërë asë një vepër të mirë. Nuk ish falë namaz, nuk ish donë zeqat, por ka pi alkohol, ka bo zina, ka mashtru, e kështu me radhë. Ki jetimi tha, po tha ki ka bo diçka të mirë. Ki më takoj një ditë rrugës, më qoj në shtëpinë e ti, më dha të ha dhe të pi dhe më bleu tesha të reja. E erdh një zën nga Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe tha, lenja këtë, leta merë jetimi dhe unë lejoj që ai jetim të ndërmjetëson për këtë person dhe që të di bashkë të hinë në gjennet. Me njëherë tha më doli gjumi, isha zhitur në gjers dhe prej ati momentit vallahe u pendova tek Allahu Gjelleshanuhu një taube të sinqert, u pendova tek Allahu Gjelleshanuhu një taube të sinqert
dhe kur nuk më iku namaz dhe atë në xhami dhe në kohën e ti. E jep ja zekatin e krinja çdo vit haxhin dhe kjo ishte mu për shkak të ati momentit apo të asaj dite që u solla mirë me atë jetimin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men dhamma yatiman min al-muslimin ila ta'amihi wa sharabihi awjaba Allahu lahu al-jannata illa an yudhna illa an yadhnib dhanban la yughfar. Kush e afron një jetim e bashkon te familja e tij dhe kujdeset për atë jetim, Allahu gjelleshanuhu ja ka garantuar ati personit gjennetin, vetëm nëse a i bën një gjinah të math që atë Allahu gjelleshanuhu nuk e fal, dhe ajo shirku me i përshkruar Allahu gjelleshanuhu shok dhe ortak. Do të lexoj një sure nga Kurani që shpesh, sidomos në namazet e akshomit, e lexojnë hoxhallarët dhe imamat, për arsye se është e shkurt. Nuk do të thom që kjo është prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po as që e kundërshton, se Allahu thot faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Lexoni atë që e keni më të lehtë në namaz. Dikush mund të tërë jetën e tij të gjithë namazet me i fal, me Fatiha, me inna ata'ina dhe kul huwallahu ahad. Nëse e sheh ai që s'mundet me mësuar më tepër, dhe të namazin e ka në regull, inshallah. Kurse këtë sure që dhe të lexoj, si kur se flet për disa kategori njerëzish, për disa her i dalon dhe disa her i bashkon ato bashk. Ku Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot: E'udhu billahi min e shejtanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. فالله جل شانه أرأيت الذي يكذب بالدين. A e dini atë, a jeni informuar për atë person i cili mashtron dhe nuk beson në ditën kur do të dalim para Allahu Gjelleshanuhu, në ditën e shpërblimit? Kush dhe shpërblet me gjennet dhe kush dhe shpërblet me gjehennem? A rajt e ledhi ju këdhibu bit din, fe dhali ke ledhi jedu ul jetim. A e din, thot Allahu Gjelleshanu, kush janë ato njerës që e përgonjeshtrojnë dhe nuk e besojnë ditën e llogaris? Janë ato të cilët i largojnë dhe i përzojnë bonjakët jetimat. A rajt e ledhi ju këtë dhibu bit din, fe dhali ke ledhi jedu ull jetim. A i cili e keq përdore një jetimin dhe pasurin e të jetimit, duhet me qenë nga ato të cilët që nuk e besojnë ditën e gjikimit. Do të thotë, një besimtar që e beson ditën e gjikimit, ditën e ahiretit, ditën e botës tjetër, ai nuk e përzen, nuk e largon jetimin, por kujdeset për jetimin. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. E kush është ai i cili përgënjeshton ditën e ahiretit? Është ai i cili e përzen jetimin, bonjakun, edhe çka? Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Dhe as pak që vet nuk kontribon dhe as të tjerët i nxet, ju jep kuraje që të japin për të varfërit, të bëjnë organizime që të mlidhen para për të varfërit, por është kundra atyre. Pastaj del Allahu Gjeleshanu dhe kinë se flet për një kategori tjetër dhe thot: Fawailun lil musallin. Mjerë dhe mjerë për ata të cilët falin namaz, që janë namazqar. Po çka, kush janë ata? Alladhina hum an salatihim sahun. Ata të cilët edhe kur e falin namazin janë të pakujdesshëm,
janë të pavëmendshëm dhe nuk i kushtojnë namazit as pak rëndësi. E falin, por janë e kohën e duhur. Alladhinahum an salatihim sahun, alladhinahum juraun, wa jemnaun el maun. Ata të cilët e përgënjështojnë ditën e ahiretit, e largojnë bonjakun dhe jetimin, dhe nuk ja apin hakun e ti, jënë të njëtit, të cilët nuk organizojnë dhe nuk inzitin të tjerët, që të japin dhe të kontribojnë për të varfërit. Por të tilë janë atë njerës, të cilët edhe në namas janë të pak kujdesshëm. E kush janë ata të pak kujdesshëm? Janë ata që nuk e falin namazin në kohën e vetë, por edhe kule e falin për si e faqe. E të tilët kush janë? Janë ata që edhe gjerat më të vogla, më të imta, u andalojnë të tjerëve. U andalojnë të tjerëve si ka ardhë qiu në derë dhe të thotë, a bën me më dhanë veç pak kryp, disa kokra kryp, apo veç një lukë sheqer, apo një filxhan të vogël, vaj, ti thunë nuk kam edhe ik. Dhe me thonë të gjithë Allahu Gjeleshanu i ka futur, thuaj se me një grup, edhe nëse u ka da dhe i ka ndar kategorit e tire njerëzve. Grupi parë, hetohet qartë se jonë jo besimtarët dhe jonë qafirat. A rajtë e ledhi ju këtë dhibu bitë din, a e shihni thotë Allahu Gjeleshanu atë cilin e beson, e mohon dhe nuk e beson ditën e shpërblimit, e ajë është i cili e përzen dhe nuk i jep jetimit atë që e meriton, dhe ajë është përsëri i cili nuk i nxet të tjerët që të japim për të varfërit, si kur se të tilë janë edhe ata të cilët janë të pakujdesshëm në namazin e tyre, të cilët e vanojnë namazin, edhe kur e falin, janë në kohën e duhur, por edhe kur e falin për si e faqe, e këto janë ato munafikët, të cilët edhe kur vinë dikush në derën e tyre u troket, për atë që e përmenda pak më parë, për do gjera shumë të imta dhe të vogla, apo je duke pirë ujë, dhe ke ble, dhe ke diken të afër, thot, a bën me më dhonë veç edhe unë me pi pak ujë, i thu jo se unë kom nevoj për ujnë, edhe pse ti ki me të vërtet, bëll ujë për me pi, dhe me thonë edhe gjerat e nevojshme, u andalon të tjerve. Për më në fund du të thëmë, a e shihni Allahu Gjeleshanu, pashtu dhe i dërguari i ti, sallallahu aleyhi ve sellem, sa është kujdesur për jetimin, deri sa a i sallallahu aleyhi ve sellem e ka radhitur atë person që e keq përdor jetimin dhe pasurin e jetimit me kur farë të drejte, e ka logaritur nga gjinahet më të mëdhaja, nga gjinahet el mubikat, që janë gjinahe shkatruese që ta shkatrojnë besimin dhe imanin. Kështu i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi ve sellem është kujdesur edhe për të varfërit, për edhe për bonjakët, për jetimat. Nuk ka dash ai sallallahu alaihi wasallam që jetimat e umetit të tij, por edhe në përgjithësi, të ecin rrugës dhe kush mos kujdeset për to. Menjëherë kapiti ku është ky djalë, por ki është i filanit i cili ra shehit në këtë luftë. E kush pra kujdeset për këtë shehit, do të jetë kështu bashkë me mua në xhennet. Ki është dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu çka tha për to? Wa innaka la'ala khuluqin azim, dhe ti o Muhammed ke arritur në një shkallë shumë të lartë të moralit, moral, wa innaka la'ala khuluqin azim, edhe pse i dërguari Allahut falej tër natën namaz, agjironte dhe agjironte derisa prej sahabeve mendoshin se ai më nuk do t'i kthehet ushqimit, por Allahu xhelleshanuhu kur e tregoi shkallën e lartë dhe gradën e lartë që e ka arrit ki i dërguari i ti sallallahu alaihi wasallam, tha wa innaka la ala khuluqin azim, pra në përmjet moralit ton të mirë e ka arritur shkallën më të lartë. Let flasë kush të flet, po i dërguari Allahut është krijesa më e mirë e Allahut xhallashanuhu. Let lehin qenë sa të lehin, por rejet ecin dhe ecin, edhe askush nuk mund që
që me dorën e ti të ndalë dritën e dillit, kinse dilli rezon në çdo vend. Prandaj, jemi të obliguar që çdo sprov, çdo nxitje dhe çdo provokacion ta përcjellim ashtu si pas sunetit, si pas rrugës e ti, sallallahu aleyhi ve sellem, dhe të tërgojmë edhe ne deri diku shembulin edhe moralin e pejgamberit ton Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Prandaj Allahu Gjelleshanu në Kur'an thot: Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana limen kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ka qenë, është dhe do të jetë shembulli i besimtarve më i mirë, i rneku shembulltira jonë më i mirë kush? Resulullah, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam. Limen kane yarjullaha, por për cilën është ki sallallahu alaihi wasallam shembull dhe shembulltir? Limen kane yarjullaha, për atë të cilën e shpreson që një ditë do të takohet me Allahun dhe do të shikon Allahun gjelleshanu, wal yawm al akhira, edhe ditën e gjikimit e beson, wa dhakara Allah kathira, dhe shumë e përmendën Allahun gjelleshanu. Lusim Allahun gjelleshanu që të na bashkon me pengamberin ton sallallahu aleyhi ve sellem në gjennet, dhe të jemi bashk me të kështu në gjennetin Firdaus, po ati ku do t'jenë të gjithë ato njerëzit e mirë, dëshmorët, shahidët dhe gjithë atyre që Allahu gjelleshanuhu do t'i bashkon në nflamurin e ti sallallahu aleyhi ve sellem. Me ka që përfundaj këtë khutbe, e kulli kulli hadha wa astaghfirullah. Këtë bot i vetëm ja, s'kam bot nuk kam asna, shumë lot këtasin më kalu.